Veteja politike shqiptarve në Luginë vazhdon. Shaib Kamberi ka mbajtur një takim me grupimin më të ri politik Aleanca për Luginën. Deputeti vetëm shqiptar në kuvendin e Serbisë, njerëz udhëheqës kësaj liste Shaib Kamberi, ka thënë se janë bashkuar me Aleancën për Luginën për të vazhduar betejën politike në zgjedhjet parlamentare në Serbi më 17 dhjetor. Bashkimi i partive politike shqiptare në një listë të vetme me dakordimi për të vazhduar betejën dhe koordinimi me kryeqendra të shqiptarëve ka marrë përkrahjen e Aleancës, ka shkruar Kamberi në një postim në Facebook. Për të fituar të drejtën e përfaqësimit e për të vazhduar përfaqësimin e zëshëm, na duhet përkrahje çdo qytetar shqiptar të Luginës. Numri 13 është numri joni për bashkët. Të votojmë e të rrethojmë nga çdo shqiptar, ka thënë ai.